Sot, së bashku, ne kemi shtruar për diskutim tema transishme për fillimin e bashkëpunimit mes dy qeverive, që do të thotë fillim bashkëpunimi dhe rritje e konvergjencës mes dy shteteve, dhe mund t'ju them se jemi vërtet të motivuar, plotësisht angazhuar, bashkarisht, gjë që ishte shumë e qartë dhe në takimin që sa u përfunduam, që këto marrëdhënie të shkojnë në një nivel tjetër dhe që gjithë ato marrëveshje si shprehje e vullnetit mirë të zbatohen, ashtu si kundër dhe të tjera çështje të interesit reciprok të shtrohen për zgjidhje dhe zgjidhen. Kryeministri e tha, sot kemi dakordsuar dhe për vendosjen e një personi kyç si koordinator i kësaj përpjekje të përbashkët, i cili do të jetë i lidhur drejt për drejt me zyrat tona respektive, i cili ka edhe dy pasaporta, një detaj simbolikisht i rëndësishëm, i cili gëzon dhe besimin e plot të dyve ne, dhe jam i bindur që do të jetë një ndihmë për të mos lejuar që burokracia të bëjë atë që është mësuar të bëjë gjithmonë, që angazhimet e vullnetit mirë t'i kthejë pastaj në procese të pambarimta. Unë bashkë me delegacionin qeveritarë të Shqipërisë jemi sot këtu dhe kjo është vizita e parë zyrtare jashtë shtetit pas krimit qeverisë re, pikërisht që të konfirmojmë vullnetin e plot dhe të shprehim dëshirën maksimale që marrëdhënit mes dy qeverive tona të jenë në fakt mishërimi i domosdoshmërisë për t'i lidhur gjithnjë më fort këto dy shtete shqiptare dhe për t'ja u dhënë qytetarëve tanë këtej dhe andej bjeshkëve mundësinë që ta prekin në jetën e përditshme realizimin konkret të të gjithë këtyre angazhimeve që në fund fundit janë për ta. Kryeministri foli për bilancin, ram dakord që në javën e fundit të nëndorit do të mbajmë mbledhjen e përbashkët të dy qeverive në Durrës dhe në ndërkohë do të punojmë intensivisht për të bërë gjithë skanimin e marrëveshjeve dhe për të vendosur pikat mbi i për të gjitha vendimarrjet e mbledhjes së dy qeverive. Po ashtu diskutuam edhe diçka që besoj ja vlen të thuhet edhe këtu, që dekada ku sapo kemi hyrë në fakt i gjen shqiptarët në rajon më të fort dhe me një mundësi më të madhe se asnjëherë tjetër për të shpalosur potencialin e tyre. Shqipëria është në një pozicion që nuk e ka pasur asnjëherë më parë, sapo ka kryer me sukses misionin e drejtimit të OSBE-s, bëhet antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, diçka e paimagjinueshme vetëm pak vite më parë.